tashmë janë bërë përgatitje që në 7 qendra dhe në 7 shkolla që do të organizohen për të u bërë organizimi i testit të semimaturës për 3200 nxënës dhe ku do të i nënshtrohen testit të semimaturës dhe për këtë vit shpresojmë se do të kemi rezultate të mira, ka pohuar drejtori i drejtorisë së arsimit doktor Nexhat Çorçaj për televizionin Besa. Ai mendon se suksesi do të jetë i mirë, për këtë besojmë se tashmë kemi marrë dhe mesazhe dhe po kështu këto mesazhe kanë edhe mësimdhënësit e komunës së Prizrenit bashkë me nxënësit. Tashmë janë bërë përgatitjet, në 7 shkolla do të organizohet mësimi për të gjithë nxënësit e të gjitha shkollave të komunitetit që jetojnë, komunitetëve që jetojnë në komunën e Prizrenit dhe do t'i nënshtrohen testit rreth 3200 nxënës semimaturën të klasëve të 9-ta, përfshi këtu komunitetin shqiptar, komunitetin bosnjak dhe komunitetin turk. Përgatitjet tashmë janë bërë, nxënësit e dinë kur do të vinë, Ministria e Arsimit do t'i sjellë testet, kurse ne si drejtori komunale arsimit e organizojmë testin e semimaturës si çdo vjet dhe shpresojmë që do të kemi një rezultat të mirë, me që edhe Ministria e Arsimit edhe Qeveria e Republikës së Kosovës janë përcaktuar në ngritjen e cilësisë në arsim dhe shpresojmë që këtë mesazh e kanë marrë edhe mësimdhënësit dhe suksesi do të jetë i mirë. Tashmë të gjitha shkollat dhe institucionet relevante lidhur me këtë kanë ndërmarrë të gjitha masat e nevojshme që këto teste të zhvillohen në kushte dhe atmosferë sa më të mirë për semimaturantët, ka pohuar drejtori Çorçaj.